a jemen e ikon. Alban Ramosaj më në fund t'i e përgjishen që po prisnim. Së fund, mi Alban Ramosaj ka postuar këngën e ti më të fundit e cila titullohet A jemen e ikon. Teksa ditën e sotme ka realizuar një Ask Me Question ku ndjekësit e ti mund t'i drejtohen pyetjeve rreth këngës e ti. Një ndër pyetjet drejtuar ti ka qënë se a është me dikë Albani dhe ai nuk ka nguruar të përgjigjet. Po ti Alban, a jemi dikë? Faleminderit, mendova se nuk do të më pyesni kurrë, në fakt kjo kënga është thirrja ime primare çiftëzim. Për të isha kas, po të isha me dikë, nuk isha pyetur a jemi në ikon, apo jo.